Tani ndalemi pak, tani ndalemi pak këtu. Ti thua që baxhët e mëdha përdorin qumësht pluhur dhe baxhët e vogla nuk mund të ndodhë që ta bëjnë këtë gjë. Përse, është gjë e keqe tani, unë dua të kuptoj këtë, se një ditë në fakt isha duke biseduar me një personazh të këtij profili. Dhe i thash, dhe pyetja ime është, është e gabuar të përdorësh qumësht pluhur? Dhe më tha, nuk është e gabuar nëse është qumësht pluhur shumë i mirë, i cilësisë lartë. Sa e vërtetë është kjo? Nuk është e gabuar në rast se ti e shënon në etiketë në mënyrë korrekte sasinë dhe përqindjen e qumështit të pluhur që ka që përdor për atë produkt. Ti do të shkosh në supermarket, do ta blesh dhe e di që 20%, 30% e atij produkti është bërë me qumësht pluhur dhe ti je koshient. Dhe ti e paguan e blen. Por në momentin që qumështi pluhur kamuflohet me qumësht të vërtet baktish, bio, po. Normalisht që kjo është e dëmshme sepse ti nuk je informuar. Pra thua se mashtrojnë shen... apo bëjnë lojra me këtë lloj qumështi që e shesin si qumësht bio dhe ndërkohë ka 1% qumështi pluhuri. Absolutisht e thash dhe në fillim, një qumësht i rritur në një stall të mbyllur nuk ka të njëjtat vlera ushqimore si një qumësht i prodhuar në nivel në regjim ekstensiv. Se si abuzojnë baxhët e mëdha apo prodhuesit e mëdhej, unë nuk mund ta marr përsipër që ta them. Di të them që numri i baktive është ulur, prodhimi i qumështit është ulur, ndërkohë kur prodhimi i djathit apo i nën produkteve të tjera është në rritje. Kështu që këtu llogaritë nuk dalin dhe duhet që njerëz kompetent bëjnë llogaritë, bëjnë analizat që shqiptarët ta dinë se çfarë konsumojnë.